Do të kalem tashmë në informacionet e teknologjisë, nëse e keni mbaruar tashmë dhuratat, por mbi të gjitha jo parat, do të sjellim disa gjëra që nuk i dini, në fakt 5 gjëra që nuk i dini rreth Chromebook, laptop të cilët nuk vinë në versionin Windows, por janë tepër të veçantë. Jam me versionin pra Chrome OS, një version shumë i lehtë që i bën dhe laptopët më të lirë në shmim, por me një performancë jashtëzakonisht shumë të mirë. Normalisht nuk kemi programet që kemi në Windows, pra për gjithë ata që kërkojnë diçka profesionale, nuk mund të rrimë një laptop të tillë. Por për të gjithë të tjerë që u duhet për shkollë, universitet, Word, Excel, PowerPoint dhe këto, është një zgjedhje që duhet ta merrni parasysh. Prandaj shikoni tani 5 gjëra që nuk i dini për këtë Chromebook. Me siguri do të keni vënë re në këtë 2021 është për folur vërtet shumë për Chromebook-ët, shumë më tepër se çfarë ka ndodhur në vitet e kaluar, veçanërisht për sa i përket gadishullit ton. Por tani, çfarë ka ndryshuar? Asgjë veçantë përveç se kompanitë kanë filluar të besojnë në të dhe të investojnë në këtë kategori produktesh dhe jashtëtet të bashkuara, ku prej disa kohësh Chromebook-ët janë shpopulluar. Prandaj, numri i modeleve të disponueshëm po rritet dhe përrjedhoi dhe kurioziteti i përdoruesve të cilët pyesin veten nëse këto laptop me Chrome OS janë vërtet në gjendje të zvendësojnë makineritë Windows dhe Mac. Pra, pse janë këto Chromebook kaq të lirë? Sepse nuk ju nevojitet kush e di çfarë pajisje për të marrë një përvojë të mirë përdoruesi. Galaxy Chromebook Go për shembull ofron një procesor Intel Celeron 4 GB RAM dhe ruajtje në një modul eMMC 64 GB memorie ruajtëse. Pavarësisht kësaj, siç do të arrit theksojmë së shpejti, nuk ka ndodhur kur të jesh në një situatë në përdorim të një Chromebook dhe parametrat mos të bëjnë për ty. Dhe këtu po flasim për performancën, siç u lart përmend. Pavarësisht një hardware i sigurisht jo i pari në klasën e tij, Chromebook-ët janë në gjendje të ofrojnë performancë më së mjaftueshme për zakonet e përdorimit të shumicës së përdoruesve. Natyrisht, nuk duhet të mendoni të keni produkte para jush për të bërë redaktim video ose për të krijuar projekte 3D me interpretime në dritë ose hije, por gjatë normale mund të bëjmë pa problem. Gjëja tre që duhet të dini është se në Chromebook mund të gjeni Play Store, po thuajse i njëjti Play Store që keni në telefonin tuaj Android. Për të qenë sinqert, nuk është saktësisht i njëjti Play Store ose më saktë ofrohet në mënyrë të barabartë. Në fakt nuk janë saktësisht të njëjtat aplikacionet që kemi në Play Store-in klasik, por le të themi që 80% e tyre janë aty. Për shembull, aplikacionet e Office mungojnë, por ato zvendësohen në mënyrë të shkëlqyeshme nga aplikacionet përkatëse në internet, të cilat, duke funksionuar në Chrome, ofrojnë performancë të shkëlqyeshme. Dhe në përgjithësi, për gjithçka që mungon në Play Store, gjejmë alternativë midis shtesave të shfletuesit Google Chrome. Edhe Adobe Code e fundit njoftoi lëshimin e versioneve të bazuara në cloud të disa prej softwareve të saj si Photoshop dhe Illustrator. Ka gjithçka që ju nevojitet dhe asgjë tepër, të paktën për herë të parë, dhe kjo është një tjetër nga gjërat që duhet të dini për Chromebook-ët. Esencialiteti nuk është një atribut i lehtë për t'u gjetur kur blejmë një laptop Windows. Dhe së fundmi gjë e fundit që duhet të dini është se kjo pajisje Chromebook me siguri nuk ka fletë të dhënash në nivelit të lartë, por prap mund të luani Cyberpunk 2077 si çdo të bëni me kompjuterin ose laptopin tuaj personal. Performanca është e mirë, por pa dyshim është e lidhur ngushtë me shpejtësinë e lidhjes në internet. Nëse kjo e fundit është një standard i mirë, atëherë do të keni një përvojë më të kënaqshme përdoruesi.